Dashur bashkëqytetar, sot u konfirmuan edhe zyrtarisht dy rastet e para të të prekurve nga koronavirusi. Duke i uruar atyre shërim sa më të shpejt, dua t'ju drejtohem me këtë mesazh. Spari personelit shëndetësor, të dashur mjek, infermier, antar personelit shëndetësor në Shqipëri. Shëndeti shqiptarve është në duart tuaja. Syt, veshët dhe mendjet e njerëzve tashmë si asnjëherë të fokusuara tek ju. Prandaj sot të gjithë jemi në mbështetjen tuaj për të zbatuar masat dhe vendimet që ju sugjeroni dhe vendosni. Nuk duhet ngurroni për asnjë çast të kërkoni çfarë ju nevojitet për të përmbushur misionin tuaj. Qeverit shkojnë e vinë, ata që do të mbeten jeni ju, ata që keni në dorë jetën e gjithë secilit në këtë vend, jeni ju. Ne kemi një ndër stafet më të specializuara shëndetësore për të përballuar çdo situatë. Dhe ajo që duhet t'ju japim ju sot janë mjetet dhe fondet e nevojshme për të përballuar këtë gjendje me sukses. Të gjithë duhet të dëgjojmë zërin tuaj. Sa më shumë të flisni ju, aq më të qetë do të jenë qytetarët. Të dashur bashkëqytetarë, sot duhet të jemi të ndërgjegjshëm dhe të përgjegjshëm për çdo veprim që ndërmarrim. Të dëgjojmë me vëmendje këshillat e mjekëve dhe t'i zbatojmë ato. Të gjithë ju që vini nga Italia e Veriut, por dhe zonat tjera të prekura nga koronavirusi, drejtohuni për ekzaminime nëse keni simptoma gripi dhe shmangni kontaktet me qytetarët dhe të afërmit për një periudhë 2 javore. Kujdes të veçantë duhet të kemi për të moshuarit. Sot nuk është koha për panik, por për kujdes maksimal. Sa më të kujdesshëm të jemi sot, aq më lehtë do të përballohet kjo situatë dhe me pasoja minimale. Ne do të jemi ndjekjet situatës hap pas hapi. Ekspertët dhe specialistët tanë të shëndetësisë do të jenë shërbimin e çdo qytetari për çdo informacion shtesë që do të kenë. Dua tani t'ja jap fjalën njërës për ekspertëve të grupit që kemi ngritur për të ndjekur të situatë prej më shumë se 3 javësh, doktoresh Mirela Tabaku. Faleminderit. Do të dëshiroja që ta filloja këtë me një nga citimet që drejtori i Organizatës Botërore të Shëndetësisë bëri në konferencën e fundit për shtyp që ai dha. Sa vdekje për urës do të jetë ky virus, varet jo vetëm nga ai, por dhe nga mënyra se si ne do të sillemi. Për këtë qëllim, është e rëndësishme që të bëhet një komunikim të jetë transparent dhe disa herë në ditë me popullatën në lidhje me situatën aktuale dhe masat e marra nga qeveria. Prioritet i rëndësishëm është marrja e masave urgjente në lidhje me mbrojtjen e personelit shëndetësor dhe lehtësimin e punës së tyre në funksion të popullatës. Për këtë është rëndësishme të veprohet me shpejtësi nga ana e qeverisë në mënyrë të mirë organizuar me mendje të kthjellët dhe pa panik. Pajisja e personelit me mjetet të mbrojtëse, antivirus protection kit, maskat, tutat mbrojtëse, syzet, apo vizierat që mbulojnë fytyrën, dorezat, qeset me qafa për veshjen e këpucëve, apo qeset dhe mjetet e tjera për mbledhjen e gjithë mbetjeve. Marrja e masave për pajisjen adekuate, me mjetet mbrojtëse për të gjithë autoambulancat dhe mjetet transportuese dhe stafin mjekësor të tyre. Bërja gati e çdo strukture të shërbimit parësor apo sekondar spitalor në çdo cep të Shqipërisë. Trajnim i kujdesshëm dhe i detajuar i stafeve mjekësore, qoftë për trajtimin e kujdesshëm të pacientëve, ashtu edhe për mbrojtjen e tyre. Fuqizimi dhe shtimi i kapaciteteve të laboratoreve, jo vetëm atyre mikrobiologjik, viral, por kudo që ato janë. Mobilizim dhe vënja në dispozicion të gjithë personelit mjekësor, i cili sot nuk është aktiv, mjek epidemiolog,
infeksionist apo dhe të specialiteteve të tjera, dhe që janë aktualisht në pension. Rritja e kujdesit dhe promovimi i masave parandaluse për të gjithë popullatën dhe për personelin mjekësor në të gjitha mediat e bërë kjo në mënyrë të vijueshme gjatë gjithë ditës. Karantinim i detyruar për personat që kanë kontakt me të infektuarit dhe vetë karantinim vullnetar i personave që vijnë nga zonat të infektuara. Natyrisht, sigurimi i fondeve të detyrueshme nga ana e qeverisë. Zbatimi me përpikmëri i të gjithë masave dhe protokolleve nga organizata botërore shëndetësisë. Ju faleminderit. Faleminderit, doktor Shtabaku. Edhe një herë dua të përsëris thirrjen që kam drejtuar autoriteteve dy javë më parë, më shumë se dy javë më parë nga kjo foltore për të marrë masat për të përgatitur për përballimin e situatës, siç edhe e dëgjuat nga analiza e ekspertëve tanë parashtruar para jush nga doktor Shtabaku, fondet e mjaftueshme, mobilizimi maksimal dhe transparenca janë tre komponent të rëndësishëm politik për cilët nuk duhet humbur kohë. Në këtë kuadër, duhet ju siguroj se do të vazhdojmë të ndjekim situatën hap pas hapi. Ekspertët dhe specialistët tanë do të jenë shërbim të çdo kujt, ndërkohë që grupi i krizës që është ngritur pranë Partisë Demokratike bashkë me ekspertë të Opozitës Bashkuar do të vazhdojë të monitorojë dhe të bëjë gjithçka në mundësit, kapacitetet dhe fuqit tona për të qenë sa më afër njerëzve dhe për të kaluar këtë situatë me pasoja sa më të lehta. Ky është vetëm komunikimi ynë i parë, do të vazhdojmë të komunikojmë në vijim. Ju faleminderit për vëmendjen.